Të nderuar të pranishëm, në emër të familjeve të heronjve dhe dëshmorëve dhe martirëve të lirisë, ftoj për një fjalë rasti kryetarin e Skënderajt, zotin Bekim Jashari. I dashur kryetar Ramez Ladrovci, e dashur dhe shumë respektuar nëna Ki, të dashura dhe shumë të nderuara familjit të dëshmorëve, i nderuar president Faqi, i nderuar president Meta, kryeparlamentar Veseli, kryeminister Haradinaj, i nderuar zoti Ali Ahmeti, të ndëruar ish president Sejdiu, Mejsiu, Mejdani, të ndëruar deputet, ministra, zëvanskri ministra, shoqata dalura nga lufta, të ndëruar general lejtnant zoti Rahman Rama, të ndëruar general të ushtrisë shërimtare, të ndëruar general dhe komandant i fundit i brigadës 114, zotin Nuruddin Lushtaku, të ndëruara familje të martirëve të lirisë, invalidëve, veteranëve, zonja dhe zotri, qytetarë Drenasit, Drenicës, Kosovës, gjithë trojeve shqiptare. Kur mblidhen fijet e kujtesës dhe të kalurës tonë që tashme janë pjesë e historisë, general i kolonel Fehmi Ladrovci dhe general major Gjev Krasniqi Ladrovci janë mostra e idealeve tona. Si fitohet liria, si mbrohet jeta dhe qenja jonë kombëtare. Janë personazhe sikur të zbritur nga këngët heroike, për të ndalë një ushtri, për të ndalë një ushtri gjakatare, si që kishim një punë me ushtrin serboslave. Në këtë ditë madhështore, për Drenasin, për Drenicin, për kombin tonë, pas 20 vitesh të gjata, na u këthyën në brëndës, Bacafej e të Tagjev. Heroj ynë dhe heroina jonë, se ka Shqipëria bie bia, kur i duhen si legjenda, janë dëshmi Fehmiu dhe Gjeva. Dëshmi të cilët sot ne jetojmë. Sot, po përjetësojmë me pranim e përhershme në zemrën e Drenasit, në zemrën e Kosovës, për të dhenë mesazh se kjo tokë ka zotë. Se kjo tokë lind bie bia që i prinë qëndresës me heroizëm, të ndëruar të pranishëm, vëllëzër dhe motra. Nga sot, jo vetëm Drenasi, po krejt Drenica dhe Kosova, ka më shumë hijeshi, ka më shumë madhështi. Sepse, përjetësia e Bacafej e Tatës Gjev i dedikohet shekujve, i dedikohet gjeneratave të tashme e të ardhme të kombit tonë, se si jetohet e vdiset për atë vejë, ashtu si komandanti ynë e juaj Adem Jashari. Përjetësisht jam falendërus ndaj mësimit që mora se penda e pushka janë të pandashme për atë vejë. Falemderit Bacafej, falemderit Tata Gjev. Vepre e tyre është shumë me e madhe se sa që mundemi sot të tregojmë. Me dashurin e tyre nda e liris, në gritën në zemrat tona, bedenat e pathyshen të qenjes, të dignitetit, për të qenë shqiptar në token tonë, në shtëpin tonë. Falemderit Bacafej, falemderit Tata Gjev, qoft i përjetëshëm kujtimi dhe gjithë heronjve, dëshmorëve dhe martirëve të lirisë. Lavdi, egzofshim përjetë e motë të shtatorin. Falemderit.
Faleminderit kryetari Skënderajt Zoti Bekim Jashari.